Segmenti Qukës Qafplot, që lidh zonën malore të rajonit Juglindor me një rrugë të re, është kthyer në grop financiare për buxhetin e shtetit, pasi së fundmi kërkohet dyfishimi i buxhetit. Duke ju referuar një analize të posaçme të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë për ecurinë e punimeve në këtë aks, revista Monitor shkruan se duhen së paku 56.7 milion euro shtesë për financimin e punimeve deri në përfundimin e plot. Për rjedhoj, afatet për përfundimin e aksit janë shtyrë për në vitin 2023, pavarësisht se ka nisur që në vitin 2009, Ministria e Infrastrukturës për llogariti se financimin në segmentin e parë kërkon 20.5 milion euro shtesë, në segmentin e dytë 24.6 milion euro shtesë. Shërbimet e këshillimit kërkojnë 1.5 milion euro shtesë, fondi emergjencave 5.1 milion euro dhe punimet shtesë në hyrje 5 milion euro. Në totalin 56.7 milion euro, përveç kostove shtesë që rezultuan nga gabimet në projektim e gjithë rruga, është një projekt pa fizibilitet. Një inxhinier i njohur i fushës tha për Monitor se rruga e re Qukës Qafploç është një projekt i gabuar dhe me kosto të larta, si në drejtim, ashtu edhe në mirëmbajtje.